Bleona, të përshëndes, çfarë detajesh të reja mund të na thuash ti për këtë ngjarje të rëndë ndodhur vetëm pak minuta më parë, ndodhesh pikërisht në vendin e ngjarjes, apo jo? Të përshëndes Emiliana, po në fakt ne ndodhemi vetëm 100 metra larg vendit të ngjarjes, aty ku 35 vjeçari i cili deti për të paktën 7 orë i ngujuar dhe në fakt policia u përpoq ta shmangte këtë tragjedi duke tentuar për ta bindur 35 vjeçarin të vedorzohej, por gjendja e rënduar, le të themi psikologjike e këtij të fundit ka bërë që të marrë aktin ekstrem dhe të jap fund jetës së tij. Në fakt, Emiliano, ne ndodhemi shumë pranë vendit të ngjarjes, aty ku 35 vjeçari, autori dyshuar i ngjarjes së sotme, ndeti për disa orë i ngujuar në gjendje të rënduar psikologjike. Shpeshherë i paren edhe në lot nga anëtarët grupit e timit me cilin kemi pasur mundësi të komunikonim në lidhje me ngjarjen e regjistruar orët e para të mëngjesit të sotëm. Në fakt, Emiliano, është një raportim, le të themi, shumë i vështirë në këtu ku ne aktualisht jemi të vendosur ka dhe familjarë të 35 vjeçarit dhe në fakt gjendja e tyre është edhe më shumë e rënduar për shkak të gjithë situatës. Ajo që mund të themi është që policia tentoi në të gjitha format së bashku me forcat e sigurisë kombëtare dhe forcat elit Renea për ta bindur 35 vjeçarin të mos ta kryente këtë akt tragjik, por ishte pa sukses. Në fakt është një ngjarje e cila rënjët i ka më të thella se sa vrasja e ish-vjerit dhe plagosja e ish-vjerës dhe mbajtja penge 24 vjeçares Rosalinda Plaku, e cila aktualisht që flasim burime pra drejtorisë vendore të policisë së Fierit më kanë konfirmuar se është duke dhënë një deklaratë në lidhje me ngjarjen. Ajo që mund të themi edhe nga deklaratat e prindërve të 35 vjeçarit i cili fatkeqësisht ka ndëruar jetë, është një problem, le të themi, i hershëm mes çiftit ku le të themi 24 vjeçare Rosalinda Plaku ka tentuar disa herë të jap fundmarrëdhënies, ndonse kishte llogaritë të pambyllura me 35 vjeçarin i cili, le të themi, bëi fjalë për një shumë të madhe parash, i cili ja kishte besuar, ishte fejuar, por kjo e fundit kishte zgjedhur të investonte te familjarët e saj dhe tashmë donte që të ndahej. Dyshohet që ky mund të jetë konflikti, le të themi, i cili solli një gjendje shumë të rënduar psikologjike të 35 vjeçarit, i cili, siç thash edhe pak më herët, dhe kam raportuar gjatë ditës së sotme, ajo që vlen të theksohet është që edhe disa herë që pati komunikim me forcat e policisë, ai përveç se ishte parë në lot, ka pyetur për gjendjen shëndetësore të 24 vjeçares, pra të ish të dashur së tij, ndonse kjo e fundit në fakt ndodhet në spital në gjendje të mirë shëndetësore dhe jashtë rrezikut për jetën. Ndërkohë që nga ana tjetër ekspertët e kriminalistikës ndodhen ende në vendin e ngjarjes pranë mjetit ku qëndroi për disa orë 35 vjeçari, por ishte e pashmangshme, le të themi, ishte pa sukses ujdia që pretendohet të arrijë nga ana e forcave të policisë, e cila për disa orë nuk rendi dhe tentoi të bashkëpunojë me 35 vjeçarin, por për shkak të gjendjes shumë të rënduar psikologjike të tij, dyshohet që me armën e gjahut të cilën e mbante me vete, vendosi të jap fund jetës, ndonse për orë të tëra kërkoi kohë dhe disa pyetje që bëri përveç faktit që është pari përlotur, ai ka pyetur dhe për gjendjen shëndetësore të 24 vjeçares, pra ish të dashurës së tij. Bleona Sari, faleminderit për të gjitha detajet që përcolle drejt për drejt në studio.